Për shëndetje gjithve dhe mirë se ardhët në episodin e sotëm të podcastit tonë. Jemi të kënaqër që e një meni me në këtë uthtim për të eksploruar rëndësin e medjave në jetën dhëndë të ditëshme e veçanërisht për nejtë të rejndë. Sot ne do të flasim për sfidat dhe mundësi që në ofrojnë medjat, si dhe për rolin e tyre në arsimim dhe zhvillimin personal. Në studion tonë kemi një misafir të veçantë, një specialist të medjavë që do të ndoj me ne një dhe përvojat e ti. Ai do të na ndihmoj të kuptojmë si të përdorim media në në mënyrë më të përgjithshme dhe si të shmangim rreziqet që vijnë me të. Chat këtij episode do të trajtojmë disa pyetje interesante që lidhen me ndikimin e mediave dhe rrjeteve sociale. Disa nga çështjet që do të, të diskutojmë janë si mund të ndikojnë rrjetet sociale në formimin e sjelljeve dhe mendimeve tona veçanërisht tek ne të rinjet, a është e mundur që të përdorim median në një mënyrë më të shëndetshme dhe edukative për përfitimet tona personale dhe shoqërore? A kontribuojnë mediat sociale në rritjen e bullizimit midis të rinjve dhe çfarë mosash mund të ndërmarrim për ta luftuar këtë fenomen? Për këto dhe shumë çështje tjera, jeni me mua Ylza Shalën, shoqen time Hira Racin nga shkolla Akademia Ora dhe e, të ftuarin ton special, profesorin nga Universiteti i Prishtinës, sociologun Artan Krasniçi. Të falenderojmë që e ke pranuar ftesën për mëtejën sot së bashku me ne. Falënderit shumë për ftesën, Knacia është krete imja, është nderi veçantë për mua me qenë me nxënës edhe me çashtuqysh fat dhe jo me provu qatë sa muj me dhonë uh, kontributin të demë që ju dhe fëmijët e tjerë, mediat me i po edhe me i uh, absorbu në mënyrë matë shëndet që të mundshme. Ne dhe të diskutojmë për të gjitha këto dhe më shumë, ndaj le të fillojmë dhe të zhytë me në këtë tem të rëndësishme. Profesor, na trego pak, uh, qëfar janë mediat dhe pse janë ka që të rëndësishme për shosërinë? Uh, po, mediat janë, mund të them, zgjatime të njeriu, sepse njeriu historikisht ka pas nevojë që këtë informatën që e ka kur don më nda me të tjerët, me çu sa më larg, sa përtej aty vendit, territorit ku ka funksionuar. Dhe tradicionalisht ka pas metoda të ndryshme se si çysh është bër kjo. Ndërkaq mediat, të cilat ne i njohim, janë uh, prodhime, produkte të uh, periudës moderne, janë shumë më të vona se sa po them që kjo historia dhe që kjo nevoja e njerëzve për me transmitu lajmin informacionin e ti për te vetës. E, e, mediat, kisha me thonë që janë ato klasiket që na i dim gazetën që së fatë në Kosovë nuk kemi janë në e gazetë shtypën tash për tash prej pandemis e knej, televizioni dhe radio, ndërka ato që ne i njohim si mediat e reja, Në fakt, nuk janë treja në përmbajtje, janë treja për faktin se kanë grumbullu në një vend e, materialin e shkrum edhe transmitimin, videon, e, zërin e kështu me mërat. A mund është më natë regu se si kanë ndryshuar mediat mëndjurin se si marrim informacione, për shambullësi është të më për dhe si është sot? Po, dëmë thonë, mediat e kanë, po të thëmë, që tendenë se nevojën e njerëzve për me... E, e, qu për te i lajmin, e kanë shumë fishu e kanë bosh shumë atë shpejt. Dhe me thonë, për sa, po themi në kohë më të hershme, do shta ka qenë zëri i njeriut në majet e një kodre që e ka dhon lajmin, ose për një të mirë, ose për një të keqe, për atë komunitet, ta janë medjat ato që e kanë marrë këtë rëll edhe e bojnë shumë më mirë, shumë shpejt edhe shumë... Pra do me thonë, nëse e marrim në krahasimin shumë ma përpara. Ndërka është nëse e marim krasimin mes medjave atë po themi klasike, dë vjetra që i përmenda radio, televizioni edhe e, gazeta. Me këto që ka ndodhë sëtë në rjetet sociale dhe në medjat e reja, është shumë fishua koma më tepër, është rritë shumë më shumë kjo shpejtësia me cilën lojmet e, qarkulojnë. Kjo i ka në njërën anë në disat mira, në njërën anë në disat të këshia, sepse kjo shumësia e lojmeve bën që kanë ardhur mos më mrimë u verifiku, mos më më cin sakta e kështu me, u, me të për të cilat besoj do të diskutojmë më dhe më vonë. Cilat janë platformat që përdorin më shumë në trend dhe pse mendon se janë kaq të popullarizuara? Apo më tregoni ju, cilat i përdorni? Edhe pse? Po tash në shoqëri më shumë po për përdoren këtu Instagrami, Snapchati, TikToku na shtavon. apo? Tash po gjenerata jam edhe arsimtarëve të juaj, po besoj për shembull kemi nisme një high five si ju kujtohet juve heq që Facebooku që për shembull tash ju nuk na shtapo po e për nuk e, e përmendë po përdoret më pak. E këto platforma e kanë një logjik të funksionimit, domethënë prafërsisht me detaje të që e veçon njëra nga tjetrat, por ë kanë përsynim me e rrit e, këtë rjetin, edhe pjesëmarrjen e njerëzve në në rrjet. Edhe këtu ka prap unë jam i thari asaj që nuk mund t'i shohim gjërat gjithmonë veç negative, edhe gjithmonë veç pozitive. Ka shumë të mira që na bin rrjetet sociale. Q Kjo në kohë reale na mund të diskutojmë ose të komunikojmë me moshatarën tonë për shembull në kudo në botë. Por prap po them, rreziku është aty që me ekspozu veten edhe gjërat tona më tepër se sa që është e nevojshme edhe do të duhet të konsiderohet e nevojshme. E po, i përdorim çashtu që është thatë edhe jo, pra TikTokun më shumë edhe e, e keqja për mendimin tim është që po përdoret pa mos. Ato me qenë se ka përmbajtja aty që e, ndrohet shpejt, e, ka tendencë me këqyrë ma gjatë. Se sot që po funksionon që kjo algoritmi edhe truni, është që nuk kemi më koncentrim me shiku një orë gjysë një përmbajtje, por kemi gjithmonë tendencë me shiku video të shkurta edhe... Kjo do të lenë pasoja në koncentrim me siguri në të ardhmen, por uh, që kjo është tendenca, do më të nga apo dojmë me pa po produkte, përmbajtje shumë shpejta, bile ma dje edhe kjoj podcast që po e bojmë, kam frikën që nuk do të merë vëmendjen për e dikujt me ndëgju prej fillimit dhe në fund, sepse ka shansë që bohemi të tepërt, njerëzit dojnë me këshyur e tjetri që po pa thotë. Pra ndaj për kam me bo si bashkë bisedim me juve dy jatë, ma shumë se sa si pyqje për gjithje. Rjetet sociale nga pëlqin shumë, pra me ndën që ato ndikojnë në mënyrën si si lëme ose si mendojnë ndojnë si do mos për një të rinja. Uh, po pyetje shumë e mirë. Do të thonë ne nuk kur nuk kemi ë uh, 100% të sakt nëse ja në përgjigje, nëse pyetjen ja bëjmë vetes, a jam unë që kjo zgjedhjet që po i bëj, a janë të mia atë prej dëshirave të vullnetit tim? apo janë imponim për asaj çka po sho prej rrjeteve sociale ose për asaj çka po vjen si produkt prej uh, të tjerëve. Do të thonë është mund të jenë dy ato, dhe në dëshirat tona futën në tregu në medjave sociale në form të kërkesave që i kemi, dhe më ta mu përmë pëlqen njyra e, e vjollëse, dhe unë shkruj aty njyra në vjollëses, dhe e, algoritmi i rjetëve sociale na prezentojnë neve gjëra që janë me njyri vjollëse, edhe mande kjo veç betonohë të tena si kërkesi dëshirë e jona. Do të thonë është një farë e, sigur sigurisht ajo metafora e vesë dhe pulës që nuk dihet cila cilën e ka, cila është e para. Do të thonë pra nuk dihet, çto kërkesat e mia janë të mia apo janë imponim prej industrisë, marketingut e tregut që neve na imponon. Shpesh lexojmë lajme online, si mund ta kuptojmë nëse janë të vërteta apo vetëm fake news? Ok, pytje, po ashtu shumë e mirë. E, në librin edukatë qytetare për klasën e tëtë, në cilin e, unë jam bashk autor me kolegun Gzim Selaci, një kapitull i veçant i dedikohet medjave, do të dëhanjujen një, një, një klasën e tëtë dhe besoj që e trajtani këtë temë po ashtu. Jënë disa rrugë, disa hapa që duhet me ndërmarë dhe ju vetë si tri, e, si absorbus të medjave, për me mos më ra pre e lajmi të remë. Tash, kjo rën, dhe do lajmi rën ka ekzistuar gjithmonë. Nuk do të thonë që ky është fenomen i ri. Ky është vetëm një mundësi më tepër përmes mediave sociale për me na u shfaq. Çfarë duhet të bëjmë? Së pari është që të mos i besojmë një portalin, një media, një profilin në Facebook i cili e din paraqesht që nuk është i verifikuar. Nuk ka, si më thonë, nuk ka një adresë sakt. Lajmi vjen për një burimi për një medje e cila nuk ka adres, nuk ja dim adresën fizike, nuk e dim kush është menaxhmenti asaj ja, pronar edhe pronar na thash më vështirë me ditë, por të paktën kush është redaktor, kush është redaksia e ja, atij mediumi atij portali. Kjo janë aspektet e para teknike. Mandej duhet të unalte për mbajtja e lajmit. A ka për shkak të lajmi më shumë se një burim, apo është thjesht i dhënun si mendimi jam aty. Lajmet të cilat nuk kanë më shumë se një burim, janë jo profesionale, ka të ngjarë që janë edhe e, fake news kanë herë. Ëm uh, të tjera, et të tjera deri te mundemi me kthyr për shembull lajm i njëjtë, a është më shumë se një medium, se në një uh, burim. Për shembull, ka disa media klasike që për e tyre e postojnë edhe në rrjetet sociale dhe ato shquhen për besueshmëri për shambull, grupi koha, koha ditore, koha net, këtë dheja, ose televizioni publik, ose televizionet klasike, po të Tash, nëse një lajmë që po ju shqetsën, ose po ju jep një informat, është veç në një burim, uh, ka të ndo, ose duhet me marrë me ma për rezervë. Nëse të njëjti në hasni në ma shumë medjume dhe sidomës në medjume që janë të besushme, uh, atëhere, Gjo sot janë qaje me qenë i vërtet. Dhe në fund, unë bëjthirje vazhdimisht, e, sepse na jemi e, qenje njërzore që bojmë pytje, edhe jemi kështrojmë dilemë. Të nëndonë, edhe masë që të kemi verifikuu që një lajmë është i vërtet, mund të kontestojmë, të dyshojmë, kjo nuk është tjire që me u botë dyshus në gjithë shka, por është mirë me pas një dozë të dyshimit, të shtrimit pytjes, pse edhe a është e vërtetë kjo që e lexova, a është vërtet kështu apo mund të jetë edhe ndryshe. Sepse përveç lajmit të rrem, mund të ketë edhe gjysmë të vërtetë. Dhe në që dikush për shkakun një medium për një arsye për një qëllim caktum nuk e tregon të, vërtetën e plot, po operon me vetëm gjysmë të vërteta. Sepse po them edhe një arsye për një arsye për një qëllim ndoshta ekonomik ose politik, ose diçka tjetër, nuk e, i konvenon që me shpërfaq të plot ë një ngjarje, një situatë, një çfarë di. Mendon që të rinjet janë mjaft të vet vë, vetëdijshëm për rreziqet në internet apo do të mësoj mësojnë më shumë? Uh, gjithë ka hapsirë për me mësu më shumë, për me diskutu më shumë, si do mas në rastet për e, medjave të reja, edhe medjave sociale, që është një fenomen i ri në kretë botën, në kretë shëqnitë. Dhe me thonë, këtu nuk është që na në Kosovë jemi më pak ose më shumë të përgaditun se dikush në vendet tjera. Sepse, për shambull, Facebooku tash është qasje për, për të gjithë. Tash, janë disa uh, fusha, familjas në ratë të parë, po edhe shkolla si institucion, si agent shumë i rëndësishëm, i cilë, të cilat e kanë përsi për siper, që juve edhe neve gjithve me na mbajt të informum se qka e në mediat sociale, rjetet sociale, mediat përgjësi dhe si mund t'i përdorim ato për ma mirë, për të mirën tonë. Po, naturesh që as shkolla, as familja, as kërkush nuk mundet me të dhonë dhije me, me zërë. E, unë më që me, ka vend këtu në këtë rast, këtë podcast, në bothirje për juve edhe të gjithë në zanësit e shkollave, që duhet me qenë shumë kurështar, shumë kërkus, për uh, me vet, pas vetë iniciativë, që mos me unalë veç ato që ta japë shkolla, po me lypë akoma më tepër uh, dije për uh, gjithë shka, në këtë rast edhe për rjetët socialë. Nuk po tajmë që nuk mi ajo që e më me emni në shkollë. Me hullum tu shumë. Po me hullum tu ma shumë edhe me pas vetë iniciativë për uh, po du unë me mësu vetë diqka prej vetës, prej, qapëti, prej burimeve të ndryshme kur përdorim rrjetet sociale, çfarë këshillash do të na japje për të mbrojtur privatësinë tonë? Ë, uh, unë thash që do të thon në radhë të parë do të më japu vetes një pyetje kët fotografi që po e postoj, a është ë uh, a do të bi pishman nesër nëse sepse e kam postuar sot. Dhe në? për shembull, si pikë e parë. Ë, uh, na nuk mund bohemi tash paranojak, ashtu me jetu me frikën se fakti që unë po ekspozuar në rrjetet sociale po ja delegoj një ë uh, hise në pjesë të privatësisë time dikujt. Sepse kjo tash është domethënë gati se si është uh, na veç jemi të ekspozuam uh, para aty që kanë interesa dhe nevoja për me nga kontrolu, nëse, ka, mund të abëjnë këta, edhe pa u shfasë rritë të socialë. Me gjithat, jemi, e kemi, dhëtë me pas, edhe e kemi në kontrol, në mënyrën se qysh po i përdorim rrjetet sociale. Çka po prezantojmë aty? Sa po ekspozohemi para rrjeteve sociale. Tash un natyrisht që nuk vaj thirrje që mos i përdorim mediat, sepse është e pamundshme, po thirrja është që ti përdorim në mënyrë me mos edhe me ë të vëdijshëm për ato se çka mundet me na sjell dëm edhe të mira. A ka ndë një mënyrë më të mirë për të përdurër median që të jetë më edukative dhe ju vetëm për argëtim? Uh, nëse për shamë më bojmë që tash është shumë aktuale dhe shumë e rekje që është jajtë qatë gjibitis. Uh, ajo është edhe edukative. Në ndimon, në letësën shumë punën tonë kërkimore, uh, e tjera, e tjera. Kemi shumë pytjet cilat mundemi mi bojë. Pasojat e kësaj në IQ në njerëzve, në këtë inteligencën e njerëzve, do ta tregoj koha. Tash po them edhe një herë, na nuk mund, nuk kemi faktor që mundemi me refuzu, edhe me ndalat punë. Por ideja është që të marrim më të mirën prej saj. Pra, do të thonë mos mos bëhemi mos jeta ajo adresa e parë që duam të pyet për gjithçka, se diçka të po të jap gatshme, por e kemi një mundësi më tepër, për, për shembull, për me marr dije edhe me me fitu një informacion të ri. Kjo për shembull është vetëm një shembull që mundemi me e përmend, me marr për asaj çka ofron sot që kjo bota e internetit. Gjithë kjo kohën rrjete sociale. Si më ndonë se mund të ashmangin varsin dhe të menagjojmë kohën tonë më mirë? unë i më herët familjen, edhe jëmë si më thoni thtari që asaj që prindrit në kujdestart në familjet e juja tona duhet me pas kontrolin në bjatë se qka dhe sa so, përdorin fmit e, telefonin, internetin përgjësisht. Por këtu ka një problem, sepse e, nuk është më rëndësi ka një her, sasia e përdorimit të telefonit. është më tepër më rëndësi cilsija e përdorimit të telefonit për shembull është më e dëmshme, më e rrezikshme me pa po një përmbajtje të dhunshme ose të keqe për 5 minuta, pa krahasimisht se sa më përdor 2 orë telefonin edhe internetin për çështje që edukative. A dhe ndonë tani ka një tendencë prandaj un ja kam kufizuar fëmijën së tam telefonin 45 minuta më shumë nuk e përdor. Po për nuk e ke zgjidhur problemin sepse ti ja ke dhënë kat mundsinë 45 minuta me përdor çka do. Pra, e tani këtu ka edhe një problem tjetër, zinxhiri i problemeve. Ka raste kur uh, print nuk kanë në gjendje, nuk kanë kapacitetin ashta intelektual me kontrollu përmbajtjen mediale që e merr fëmia. Tash na shtat për shkakun nuk ndodh kjo me me print e ju, sepse janë gjenerat potencialisht më e re. Po për shkakun në rastet kur po themi uh, kanë ardh interneti dhe rrjetet sociale, një gjenerat nuk e ka ditë fare çka çka është ajo. Ja. Është totalisht e pa përgatitur. Edhe, do të them me shumë gjas për shembull, print nuk e din çka është Snapchat. Dën, a e shënë fare ikonë verdh aty, po nuk e din çka është. Ka kanë një lojë e paska. Do të them ka raste kur uh, print nuk janë po them edhe një herë të gatshëm me ditë çfarë uh, përmbajtje është uh, ka. Çfarë duhet më bëj këtu? besoni keni ndor më tepër se sa mendoni që keni për veten edhe për të tjerët. Pra nuk nuk është kjo një far fjali që po du, si që po tingëllon si motivem aty në mendimin pozitiv. Por është e vërtetë që ju për veti edhe për shokët ju i keni më tepër në dorë hise ë që me kontrollu veten edhe shokët e tjerë. Nëse për shembull ti e letëzë një libër, ose e shenë në TikTok promovimin e një libri të shkurt, edhe ndonë që ata me shoqe, e, ti mund bëhësht një, me termin e sëtëm, një influencere, një ndikuset, tek shoqe a jote që e vajon nesër me ardhë me një, me një e, kërkim që e ka bo në TikTok për libra, jo për gjetrat e vizmi, për shambull. Nëmë të tanë, edhe ti mund është me ndiku për mbajtën e tjetrit për veçtanës, edhe qështu për rifitohet, rikëthehet vlera. Më do në tiktoku është një hapstin që prodhën gjithë shka, sepse prodhën njerëzit, dhe na jemi ata që zhjedhim që ka përdoj me pa, edhe që ka përdoj me shiku. Pra dhe i po që kemi ndorë fatin tonë dhe uh, këtë uh, për tonë për me që ka për shikojmë. Uh, Qëfar do të kemi parasyrë si të rënjët që të jemi përdorus të përgjatëshëm të medjave? Pa shumë i përmenda, nëse për me mësmi u rikësui, po duhet kemi të parasysh qëfar përmbajt që për shikojmë, sa ko hargjojmë aty, që shpe e bojmë balancin në mes të në, kohës, sa po për përdorim për loj u endë, keni nevoj për loj, loja nuk, kemi nevoj edhe në ne triturit, së me shku me lujtë futbol në jare, nuk ban, <laughs> për shambull, na... Që kjo është një, do më than, jeni në moshën që keni mundësi me marë në kontrol jetën e juj. Dhe me bo balancin mes të mirës edhe, përmëne, me bo diferencen mes të mirës edhe të keqës, dhe me bo balancin mes aty në gjërave se qysh po e shfridzani kohën pas mësimit. Rjetet sociale ndo njëherë rrisin bulizmin. Si me ndonë që mund të aluftojmë këtë mes të rinjve? Po më duke që pju vë shumë përgjëtësi, rrjetëmesh tani edhe fajë. Po prap ju ë uh, keni shumë hise edhe keni shumë mundësi me ndryshu uh, klimën, atmosferën, më në klasës, më në shësnisë përgjësisht. Nëse, hipotetikisht, shoku jëtë e bullizon një shok tjetër, më pak ta që duhet me bo është më smeqesh. Edhe dyta, nëse mundësh është mja tërhek edhe vrejkjen. Thonë që që këtë gjestë që, që, që bone... e bone... Me parandalë. Po nuk është aspak e hishëm, nuk është i mirë. Edhe e, kjo, po them, dikon që ka një tendencë që me bullizu tjetrin edhe me marrë vëmendjen e më të mirit klasës duke e përqesh tjetrin, ja hek si armë, se dhe më tonë e përqesh ti me përqeshjen që e boni. Ha? nuk e rritë kërgjohë vetën nëse e uldikën. Po, duhet edhe njëherë mja kujtu për shumë atiqë ose asaj që ka tendencë me bë këto. Tash, e, ju duni me kuptu që një prej vlerave kryesore sot në botën demokratike është e, të gjithë të ndryshëm, të gjithë të barabartë. Qa në kuptën kjo, që unë nuk kam nevoj me të dbo ty si vetja për me të konsideru barabartë. Unë dhura me të respektu ty edhe të se të cilin për ato që është. veç atëherë, ne mund të jetojmë në bashketes, në harmoni, në mindov lirat e përbashta, që janë, si me dhënë, barazia, liria, pa marë parasysh qëfar bindjesh ki, qëfar pa mjeki, qëfar stili ki, e tjera, e tjera. Falënderit shumë për pjesëmarrjen dhe për përgjigjet tuaja të dobishme. Të gjithë së bashku mund të bëjmë një ndryshim në përdorimin e mediave dhe në ndihmën ndaj njëri-tjetrit në këtë proces. Pajtohem plotësisht. Falënderit shumë për ftesën. Hira. Po, Hira, a dorëto të diçka jo. okay. më thon? Jo. Okej. Edhe un po shpresoj që është e dobishme kjo që e tham. Ëh, po ta shumë knatësi po edhe një farë dileme nëse gjuha që po e thëmë është po dhe kuptushme për moshën e juj, se unë i me studentët dhe po ta pak ma fështirë se me folë para tyne, më smirë rajtë. Jënë të s'ka, ishte në rikullë.